Me debatet ashpra është shoqëruar mbledhja e Komisionit të Ligjeve për hapjen e dosjeve të i-sigurimit të shtetit. Deputeti Enkeled Alibej kërkoi që majoranca të votojë një amendament sipas të cilit çdo person mund të ketë akses në dosjet e i-sigurimit. Por nëse e miratojmë për teknik legjislative, mund ta çojmë kënenin 19, kënenin 20, emerat ku doni ju. Ama vot do ta hidhni tani. Në përmbajtje, ju nuk mund thoni s'po ta hedh në vot. Hidhe në vot. Ky është qëndrimi ynë. Ne dom hapjen e dosjeve. Nga qëndrimi për këtë amendament do të shihet. Jeni ju për hapjen e dosjeve apo jo? Kaq e thjesht është. Majoranca kundërshtoi Enkeled Alibejin duke thënë se kemi të bëjmë me fatin njerëzish dhe jo me rrjetet sociale. Kjo dispozitë që propozon zoti Alibejaj të vendoset në nenin 29 pa hyrë në elementë të tjerë të përmbajtjes. Edhe mënyra se si u shpreh e bën tipike një dispozit tranzitore. Ajo që ne ndajemi është, ne themi, duhet jemi pak më të rezervuar, ta lëmë hapjen e dosjes, sidomos si një marrëdhënie midis viktimës dhe dosjes ti, kush e ka spionuar etj. Etj. Kurse ju doni që dosja të bëhet si Facebook, të hyjë kush doj dhe të hapi etj. Etj. Tani, më zotri, ne këtu po flasim për fatin e njerëzve, po flasim për shal kali cop një në magazinat e shtetit që kanë mbetur nga koha e komunizmit. Debatet vijuan deri në fyerje personale. Për procedurë. Po ju bëj thirrje për qetësi dhe do ju bëj thirrje për qënd ftoht, koleg. Për procedurë. Sipas propozimit të relatores, neni 29, një sekond. Me votat e socialistëve, propozimi i deputetëve të PD-s u rrëzua.